Të ndëruar vëllezër dhe motra besimtare, të shumë ishin sahabët, shokët e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilët do të shkonin tek ai e pasmere për t'i kërkuar këshilla, për t'i kërkuar disa këshilla në mënyrë që ata të përmirësoheshin në fenë e tyre, që ata të forconin më shumë raportin dhe lidhjen që kishin me Zotin e Gjithësisë. Meqense i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte padyshim një edukues i urt, ai do t'i jepte disa cilësi për tyre atë që më së shumti ai person kishte nevojë. Nuk do t'i jepte të gjithë popullit të njëjtën këshillë. Jo çdo kush do të vinte tek ai dhe do t'i thoshte e usini ja Rasulallah, më këshillon mua, o i dërgoi Allahu. A i do të jetë të njëjtë të këshilë, por këshilat të ndryshme, si pas nevojës, karakterit në këshmëris se personit i cili vinte të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dikujt për tyre i cili përmonte një këshilë, a i do t'ja përsëriste tri herë këshilën, le e ta vëdallë, le e ta vëdallë, mos u zemëro, mos u zemëro, mos u nxehë. I bën Abbasit Allahu qoftë i kënaqur me të, aso kohë ndoshta një djalosh 10-11 apo 12 vjeç do t'i thoshte ja gulam inni u'allimuka kalimat, o djalosh, unë do të mësoj ty disa fjalë, do të t'i jap ty disa këshilla. Pra një djaloshi 11 vjeçar, imagjinoni sa i lartë ishte standardi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa shumë i besonte edhe fëmijët edhe të rinjt në mesin e shokëve apo ndjekësve të tij dhe i tha: "Ihfazillaha yahfaz. Ihfazillaha tajidhu tujah." Ruaj kufijt Allahut dhe Allahu do të ruaj ty. Ruaj kufijt Allahut dhe Allahu do ta gjejë gjithmonë pranë vetes tënde. Do ta gjejë gjithmonë në mbrojtjen tënde dhe deri në fund të këshillës së dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe sot do të flasim për një këshillë të këtij profeti, të këtij pejgamberi të urt, i një njeri i cili fjalët e të cilit në një mexhelis apo kuvent mund të numëroheshin, sepse ai zgjidhte me kujdes fjalët e tij, sepse ai ishte fjalëpap, por shprehte kuptime të shumta. Ai ishte njeri i mençur, njeri i urt dhe njerëzit kishin mundësi t'i memorizonin, t'i mësonin dhe t'i praktikonin fjalët e tij. Si transmetohet nga sahabiu Ebu Ejub el-Ansari, Allahu qoftë i kënaqur me të, hadithin që e përcjell Imam Ahmedi dhe Imam Ibn Majah, se enna rajulen jaa'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, se një person erdhi te pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe i tha: "Allimni wa awjiz." O i dërguar i Allahut, më mëso diçka, por ajo të jetë e shkurtër. Më mëso diçka, më jep një këshillë, por të jetë e shkurtër. Ke mundësi ta mbaj mend, ta praktikoj, ta kuptoj lehtësisht atë. Por këshilla e të dërguarit të Allahut alayhi salatu wasalam mund ta quajmë si këshillë jetë, si këshillë e cila i përmbledh të gjitha raportet, nevojat që ka njeriu në këtë botë. E përmbledh raportin që njeriu ka me Zotin e Gjithësisë, me Allahun xhaleshanu. Raportin që ka me familjen, me shoqërinë, me njerëzit në përgjithësi dhe raportin që njeriu ka me veten e tij. Një këshillë madhështore, një këshillë jetë të nga e cila mund përfitoj dhe duhet përfitoj gjithë se cili për nesh, kun fillim fare thot, i dhe kun të pisa etike, të salli sa vete në muet dhja, kur të qohesh, kur të fillosh namazin tënë, falu si kur tjetë namazin ytë i fundit. Falu si kur tjetë namazin ytë i lantumirës. Përsose namazin tënë, mos me ndohë për punët që ke për bërë pas namazit, sepse nuk e di, a do të kesh mundësi të shkosh sërish tek vendi i punës, të shkosh sërish tek shtëpia jote, tek familja jote, prandaj falu sikur të jetë namazi i fundit. Këtë lidhje ka të rëndësishme që ke me Zotin e Gjithësisë, përpiqu ta përsosësh atë,
Përpiqu ta bësh namazin tënd në formën më të bukur, sepse Allahu i përshkruan besimtarët kur thotë el-ladhina hum fi salatihim, el-ladhina hum fi salatihim khashi'un. Ata të cilët janë të përulur në namazin e tyre. Një dietar do t'i këshillonte nxënësit e tij duke u thënë: disa prej jush duhet t'jen patjetër shembull në mënyrën se si e falin namazin. Duhet t'jen të qetë, të përpikt, të sakt, të kujdesshëm, të abash të namazin e tyre në mënyrë që populli të marrë mësim, që të shohë bukurinë e namazit. Njeriu ta përsos qiyamin e tij, leximin e tij të Kur'anit, rukun e tij, sejdën e tij dhe pjesët përbërëse të namazit. Kur dikush më nxitoi në faljen e namazit, nuk i bëri si duhet detyrat brenda namazit të tij, nxitoi në namazin e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Falni namazin, fa innaka lam tusalli." Sepse ti nuk e ke falur namazin tënd. Sepse namazi nuk ka qenë i plotshëm për shkak se nuk e falë atë me përgjithësi, për shkak se nxitove në kryen e veprimeve në namazin tënd. Namazi duhet të jetë burimi i qetësisë për besimtarin. Namazi është lidha më e fortë që ne kemi. Namazi është nder për besimtarin. Është dhuratë e madhe që Allahu të dëshamu na ka dhënë mundësinë që të bijem në sejdë në atë pozicion ku besimtari, ku njeriu është më pranë Zotit të tij se sa në çdo lloj pozicioni tjetër të mund. E që lidhje tjetër ka më shumë rëndësi se sa namazi. Nuk ka rëndësi më shumë puna se sa namazi. Nuk ka gjumë më shumë rëndësi se sa namazi. Nuk ka rëndësi gjërat e tjera më shumë se sa namazi, prandaj fale sikur të jetë namazi yt i fundit. A do të dëshiroje që në namaz që po fal tani ta takoje Zotin e gjithësisë? A do të ishe i kënaqur që me këtë namaz ta takoje Allahun xhelaluhu? Sepse punët janë si pas përfundimit të tyre, janë si pas në mbyllis të tyre. Namazi është burim i forcës, i qëtësis, i prejjes, i lumëturis për besimtarin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ju'ilat qurrati aini fi s-salat." Drita e syve të mi është bërë brenda në namaz. Fa idha azibe lahu al-amr fa fazi'a ila s-salat. Kur çështjet i rëndoheshin, a i nëziton të për në namaz. Kur vinë të koha në namazit, i drejtojë muezinit të ti Bilalit, radiallahu anhu, duke i thënë: "E rihna fiha ya Bilal." Na qetëso me thirrjen e ezanit, na qetëso me njoftimin për të falur, sepse aty është qetësia e besimtarit. Kur pyeteshin disa nga selefët se si e faqin namazin e tyre, njëri për tyre thoshte: "Kur futëm në namaz, para syve të mi, imaginoj, shoh qabën e madhueshme, në të djathtën time në xhenetin, në të majtën time në zjarrin, por shkëmbë të mia është ura e siratit dhe nga pasmeje është engjëlli i vdekjes, i cili është në prit, është në gatishmëri për ta marrë shpirtin tim nga momenti në moment." Vetëm ky namaz do të jetë ai që e pengon besimtarin nga vetë. Sepse ne shohim shumë besimtar, shohim tek vetja jonë, që edhe pse falemi, ne kur shkojmë jashtë bëjmë vepra të ndaluara, e shohim atë që na ka ndaluar Zoti, e konsumojmë atë që na ka ndaluar Zoti, e fitojmë me duart tona atë që Zoti i gjithësisë ka ndaluar, ndërkohë ai Kur'an thotë: "Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar." Namazi ndalon nga imoraliteti dhe vepra të këqija. Pse vallë namazi ynë nuk na pengon nga këto punë të këqija? Sepse ndoshta nuk e falim namazin në formën e duhur. Ndoshta nuk kemi përgjithësinë e duhur brenda në namaz. Ndoshta nuk e lexojmë surën Fatiha, surat e tjera dhe lutjet me përqendrimin që duhet. Ndoshta nuk e shkëpusim lidhjen me këtë botë. Kur thot fal namazin e lamtumirës, atëherë jepi lamtumir kësaj bote. Jepi lamtumir punëve të tjera. Jepi lamtumir njerëzve, sepse ndoshta ai mund të jetë momenti kur pas ti do të takohesh me Zotin e gjithësisë. Një këshill madhështore për të mbajtur raportin e fortë me Allahun xhaleshanu. Së dyti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep një këshill e cila ka të bëjë lidhet me çdo çast, çdo moment të jetës sonë. Lidhet me një organ i cili ose e ndëron njeriu
ose e poshtron njeriu. Me një organ i cili ose e çon njeriu në xhennet, ose e çon njeriu në zjarrin e xhennemit. I tha: "Wa la takallam bi kalamin ta'tadhiru minhu ghadan." Mos fol fjalë për të cilat nesër do të pendosh. Kujdesu për gjuhën tënde. Ruaje me kujdes gjuhën tënde. Muadhi radiallahu anhu thot: "Emsek bi lisan." E kapi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjuhën e tij për të treguar rëndësinë që ka ky gjuhë, kjo gjuhë. Rëndësinë që ka gjuha e njeriu. Sa e rrezikshme dhe sa e mirë është gjuha e njeriu. Ajo ose e bën njeriu mbret, ose e bën njeriu sklav, ose e ngre njeriu në majat më të larta, kur e kontrollon gjuhën e tij, kur i kontrollon fjalët e tij, kur mendohet përpara se të flas, ose e poshtron njeriu një fjalë nga përmirësia e Allahut, e çon njeriu në xhenet, dhe një fjalë nga hyjërimi i tij e çon njeriu 70 vjet në zjarrin e xhenemit. E kapi gjuhën e tij dhe më tha: "Kuffa alejka hadha." O Muad, përmbaje këtë. Ruaj me kujdes gjuhën tënde. Kujdes ruaj gjuhën tënde. Kujdes kur flet për ndërin e dikujt. Kujdes kur analizon për një person që nuk e njeh. Idha thot Allahu xhalla shan ya ayyuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Nëse dikush ju sjell një lajm, verifikojeni mirë thot. Analizojeni mirë, jo çdo fjalë që thuhet është e drejtë. Jo çdo fjalë që thuhet është e vërtetë, jo çdo fjalë që thuhet është e dobishme. Allahu thot alladhina hum 'anil lahwi mu'ridun. Besimtarët, ata që qëndrojnë larg gjërave të kota. Ata që analizojnë dhe besojnë fort që do t'japin llogari për çdo fjalë që ata thonë, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nuk shpreh njeriu në një fjalë, vetëm një shkrues i gatshëm është aty për ta shkruar, për ta regjistruar atë. Është kjo fjalë që ne themi që shpeshherë pendohemi për të. Bashorët e sonë mund t'i thrasim me fjalë të rënda, mund t'i përtasim, mund t'i një gjëra që s'duhen, se të ne i kemi thënë vetës, do t'a përmirësoj më vonë të martënin. I kemi folur keq prindit tonë, duke menduar se në nesër do t'a regulloj të martënin. I kemi folur keq një miku të afër, një shoku të ngushtë, duke menduar se do t'a përmirësoj në të ardhmen të martënin. Por askush nuk e din qofse do të vi ajo e nesërmja. Sa familje janë darë, sa fëmijë janë darë nga prindrit e tyre dhe nuk ka ardhur kur e nesërmja që ata të kishin mundësi, kërkonin ndjes për një fjalë të tepër, për një fjalë ofendimi, për një fjalë të rëndë që ne mund t'ja kemi thënë dikujt, që të mos pendohesh nesër për atë që ke thënë, atëherë kujdesu për gjuhën tënde. Kujdesu sepse do t'japim llogari përpara Zotit të Gjithësisë. Është gjuha, si që e thamë, ajo që e ngre lartë njëri unë. Fjala është robin ytë, dhe i sa është benda gojës tënde. Dhe në momentin që ti e lëshon për i gojës tënde, atëherë ti bësh robë dhe i varër nga fjala jote. Këshila më e mirë ndoshta, nga këshila që na jep Islami, është kujdesemi për atë që flasim. Kemi kujdes që ajo që flasim tjetë e saktë, tjetë e vërtet, tjetë e drejt, tjetë e dobishme, tjetë e mirë. Allahu thotë në Kur'an, wa kullu linnasi husna. Folu njerëzve me fjalë të mira. Wa idha qultum fa'dilu, kur të flisni, flisni atë që është e drejtë. Sa e bukur kjo fe e cila na mëson si të flasim, na mëson si të shprehemi. Sa i mirë ky pejgamber i Zotit sallallahu alaihi wasallam, i cili kujdesej për fjalët e tij, i cili na këshillon mjera i njëri thot, i cili gënjen që popullit qesh me gënjeshtrat e ti. Mjera i njëri cili nuk kujdeset për gjuhën e ti. E Bubekri, Allahu qoftë i kënaqur me të, vendosë të disa dua lec, por gjuhës e ti, në mënyrë të matë e disa e për pare se të fliste. Ta mendon të disa e për pare se të fliste, në mënyrë që të kujdeset për gjuhën e ti. E ndërkohë, gjuha jonë sot, shëtit, e lirë, pa përgjësi, duke folur, duke diskutuar, duke elaboruar tematika njërës, gjarë dhe ndodhi, nga më të ndryshme, sepse ne kemi harruar që do t'japim llogari për atë që ne themi.
Și la fundit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë sahab ishte wa ajmi'i yasa mimma fi aydin nas. Humbe shpresa nga ajo që njerëzit zotërojnë në duart e tyre. Humbe shpresa, mos shpreso tek ajo që njerëzit zotërojnë në duart e tyre. Sepse Allahu është punizues. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Ne jemi që e kemi ndarë sot Zotin. E kemi përcaktuar jetesën e tyre. I ka dhënë dikujt më shumë, i ka dhënë dikujt më pak. Ju kanë ngritur gratë mbi njëri tjetrin. Dhe në qoftë se Zoti do t'ju hapë të rizku të gjithë dhe thot, le dhe dhavu fil amë, atë njëriu dhe bëjë mizor në tokë. Nuk dhe të kishtë e diçka që do të ndarë të njëriu. Njëriu, besimtari mund të shfrytëzoj kapacitetin, potencialin e ti, i lirë dhe i qetë, vetëm kur të kënaqet me atë që i ka dhënë Zoti i madhëruar. Me aftësitë që i ka dhënë Zoti, me fizikun që i ka dhënë Zoti i gjithësisë, me pasurinë, me rrezikun që i ka dhënë Allahu i madhëruar, atëherë do të jetë i kënaqur. Në qoftë se do ta krahasoj veten e ti me njerëzit e tjerë, me pasuritë e tyre, që ndonjëherë mund të jetë pasuritë fituara në rrugë jo legjitime, dhe ne sërish kemi haset, kemi zili dhe për pasurinë e njerëzve që e dim që se kanë fituar në rrugë të lejuar. Në qo se do t'i kemi sytë tek pasuria e tjetrit, tek familia e tjetrit, tek puna e tjetrit, tek pozita e tjetrit, atëherë do të ndihemi keq, do të ndihemi të dëshpëruar, do të ndihemi të mërzitur, do të kalon njeriu në depresion her pas here, në qo se do të krahasohet vazhdimisht me njerëzit e tjerë dhe nuk do të fokusohet tek vetja e tij, tek ajo që i ka dhënë Zoti i madhëruar. Kur thotë humbe shpresën nga ajo që kanë njerëzit, do të thotë shpreso fort tek mirësia e Allahut. Lutju vetëm Zotit, kërko vetëm nga Allahu i madhëruar. 7 nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i dhanë atij besën. En la yas'alu an-nasa shay'a. Që ata s'do të kërkojnë asgjë nga njerëzit. S'do të kërkonin asë një loj pagore, asë një loj gjerë nga njerëzit e tjerë, madje dhe kur t'i binte, a i kanë dhikur që përdojnë për kafshët e tyre, ata do zbëjstu vetë edhe që ndikush tjetër, mund t'i ndimante për t'a ngritur atë. Njëri nga tjetarët, nga 7 fukahat e Medinës, Imam Selim ishte në shpinë Allahu Gjellëshanu, në qabën e madhmueshme. Njëri nga priesit i asaj kohë, Hisham ibn Abdul Melik, e donte shumë të dietarë dhe donte ta nderonte atë. Shkoi pran tij dhe i tha: "Ismail, kërko diçka prej meje. Kërko një favor tjetër se kësaj bote, çfarë ke nevojë që unë të ofroj, që unë të jap?" E pa një dietari i cili sigurisht gjithmonë karakterizohet nga mundësia, nga maturia, karakterizohet nga modestia e tij dhe nuk sulet gjithmonë tek pasuria dhe bukuritë e kësaj bote. I tha: "O prijes i besimtar, më vjen turp që unë kërkoj diçka prej teje, ndërsa unë gjendem në shpinë e Allahut Gjithëdijshëm." E kuptoi halifja përgjigjen e tij se ai do të kërkonte diçka teksa ndodhej në qafë. Prandaj priti derisa i doli jashtë mureve të qafës, çoi njerëzit e tij dhe e thirrri pranë vetes, i tha: "Kërko diçka prej meje tani që je jashtë mureve të qafës." I tha: "A të kërkoj diçka prej çështjeve të kësaj bote apo diçka prej çështjeve të botës tjetër?" I tha: "Sigurisht prej çështjeve të kësaj bote, se unë si kam në dorë çështjet e botës tjetër." I tha: "Unë si njeri se kam kërkuar dynjan nga ai që e zotron atë që është Zoti i gjithësisë. E si mund ta kërkoj nga ai që nuk zotron asgjë prej saj?" Dhe u largua me qetësi, me modesti, duke i dhënë mësim se pavarësia nga njerëzit është nderë për besimtarin. Si thotë pejgamberi alayhis salam në hadith: "Wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas." Dhe krenaria, dinjiteti, nderi i besimtarit qëndron nga pavarësia që ai ka nga njerëzit e tjerë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë këshill të shkurtër i mëson ti sahabiu dhe të gjithëve ne që të kujdesemi për gjitha ato raporte që kemi në jetën tonë. Që namazi
ta falim me kujdes, me përkushtim, me përgjegjësi të madhe, që ta kontrollojmë gjuhën tonë, sepse ajo është pjesë e veprës tonë, është pjesë e dinitetit të besimtarit, është pjesë e gjërave që ne do t'japim llogari kur shkojmë përpara Zotit të Madhëruar. Prandaj momente zemërimi, momente dobësie, të mos themi fjalë për të cilat më vonë ne dimë shumë mirë që do të pendohemi. Gjithashtu i dërgoj Allahut e nxit çdo besimtar që ai bëhet i pavarur në jetën e tij, duke kërkuar dhe duke lidhur zemrën fort vetëm me Zotin e Madhëruar, duke siguruar për veten e tij një punë, një profesion që ai të mos jetë i varur nga njerëzit e tjerë, të jetë i pavarur nga ata, që ai të mos e ketë syrin tek ajo që kanë njerëzit e tjerë, vetëse nëse ato gjëra që kanë njerëzit i shtyn ata drejt veprave të mira, drejt gradëve të larta, ku për ta mbyllur, pejgamberi alayhiselam thotë: "La hasada illa fi fitnatayn." Nuk ka zili, thot, kuptimin pozitiv, vetëm se ndaj dy njerëzve. Ati që Allahu i ka dhënë dituri, dhe ai është përndan atë, dhe ati që Allahu i ka dhënë pasuri, dhe ai është përndan atë. Ta njerëz mund t'i kesh zili, jo që Allahu t'i alargoj atyre mirësitë, por që dhe ti t'kishe për këtyre mirësive, ti është përndan atë njerëzve, dhe kështu të fitore gratë të lartat e Zotin Madhëruar. Lutim Zotin e Gjithësisë që këto këshilla të shkurtra, të dhyra të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti bëjë të dobishme për ne, e të na bëjë për atyre që i praktikojnë këto këshilla në jetën e tyre, në fenë e tyre. E lutim Zotin na falë, na mëshirojë të gjithëve, e të na bashkojë të gjithëve në mëshirën e tij. Amin. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.